Rikthehemi në këtë pjesë të dytë të Top Talk, diskutojmë për turizmin. Kemi shifra të mira edhe këtë vit, ndoshta jo në pritshmëritë e 12 apo 14 milion vizitorëve, të cilët deklaroheshin në fillim të këtij sezoni. Megjithatë, shifrat tregojnë për janar-tetorin që 10.4 milion vizitorë kanë hyrë në vendin tonë dhe duket sikur po i drejtohemi një projeksioni total deri në fund të vitit, duke qenë se dy muajt e tjerë presin të paktën mbi 1 milion vizitorë, shkojmë në 11.7 milion turistë për 2024. Në objektivin megjithatë, edhe si pas një strategjie të freskët të turizmit është që në 2030 të shkojmë në 20 milion vizitorë. Dhe pyetja natyrshëm që lind është që ky turizëm, ky boom turistik në Shqipëri që tani më zgjat prej 3 vitesh, është një trend apo do të vazhdojë në vijimsi edhe do të përfitojmë gjithmonë shumë prej tij. Për këtë, një pyetje që ne diskutojmë me zotin Feriol Tozuni, pedagog ekspert për turizmin si për marrës, mirë të vjen. Përshëndetje. Le ta nisim me këtë pyetje që duket pak ndoshta kërkon parashikime të mëdha për te një njeriu, megjithatë Shqipëria do të qëndrojë në trendin e TikTokut apo do të jemi tani më një destinacion në hartën e turizmit gjithmonë? Unë do thosha që nëse mbetemi në trendin e TikTokut do të kishim një problem. Sepse TikToku apo rrjetet sociale në tërsinë e vet funksionojnë me atë algoritmin e viralitetit. Pra, ka një periudhë të caktuar që janë virale dhe pastaj fillon edhe bie kjo, sepse diçka tjetër del në trend. Dhe me thënë drejtë nuk më pëlqen as të quhemi vend me trend në rritje turistik, sepse edhe trendet luhacin. Ne jemi duke luftuar, ashtu si që ju e theksuat pak më përpara, me strategjinë e reje të qeverisë, që normalisht ka të mirat, ka dhe ajo pikat e dopta të veta, si çdo gjë tjetër, tentojmë që të kthejmë në një rritje të qëndrueshme, që do të thotë çfarë? Teknikisht të marrim këto të mira që na ka sjell ky viraliteti i rrjeteve sociale dhe ky trendi i rrjeteve sociale dhe tashmë ta konsolidojmë të gjithë situatën në mënyrë të tillë që të sillim në të paktën 10 vjeçarin e ardhshëm një trend rritje të qëndrueshëm, jo me këto vlera bombastike, por ashtu siç kemi parë si vjet, ka pasur një rritje si që e theksua dhe statistika që kanë zjetin stati, po kjo rritje nuk ka qenë ajo bombastike, ka qenë një rritje më e qëndrueshme, ku teknikisht në vetë vete, po të shohim, pra, kur të dalin statistikat vjetore, do shohim që edhe konsumi i këtyre turistëve apo udhëtarëve në Shqipëri nuk është më në njëjtin raport si që ka qenë vitin e kaluar, por kemi diçka më, dhe diku më të mirë. Nuk dua që të bëj hiperoptimistin, por të paktën perceptimi i tregut tregon që ata që ishin si vjet, i kanë qenë ai grup turistikësh, turistësh dhe grupe turistik të cilët kanë ardhur nga vende kryesisht në Europa veriore, por edhe Italia, nuk janë më të njëjti që ishin vitin e kaluar, kun unë kam qenë nga ata që kam konsideruar turizëm e bukë me vete, për shkak të shpenzimeve të ulta që ata patën. Si vjet ka qenë më mirë se sa viti i kaluar, dhe kjo jo vetëm si raport i inflacionit, rritjes së çmimeve për shumë shkaqe të tjera, por edhe si rezultat i faktit që ne, si operator ekonomik në Shqipëri që operojmë në industrinë turistike, kemi mësuar si ta shesim. Si të shesim shërbimet, si të shesim produktet, si të shesim paketat, çfarë të ofrojmë, pra janë një sër gjëra që fillojnë të mësohen me kalimin e kohës. Ne mësohemi çik më me vështirësi, po jemi në rrugën e durë deri diku. Në disa aspekte, veçanërisht duke parë çfarë kërkojnë udhëtarët botror, Shqipëria duket sikur është mirë dhe do të vazhdojë të mirë. Kemi avantazhin që kemi struktura të reja dhe të gjitha kanë njësi me kondicioner, ashtu si kurse edhe Airbnb-t edhe Booking sigurisht krahas hoteleve. Diçka, çdo gjë është moderne, investim fjala fundit që në krahasim me Greqinë, Italinë, vende të tjera është shumë më mirë. Megjithatë, a mjafton kjo për të krijuar këtë lloj qëndrueshmëri, këtë lloj besimi tek turistët? Fatmirësisht janë këto avantazhe që ju i theksuat. Fatkeqësisht kemi problematikën ku ne nuk kemi cilësinë e shërbimit. Pra, ju përmendët Greqinë dhe Italinë si dy vendet e rajonit më të afërta që ne na pëlqen t'i konsiderojmë dhe konkurent, por atje sado strukturat janë të vjetra. Pra, janë investime të kryera këtu edhe 30-40 vite më përpara. Ndoshta nga inkondicionere kanë vënë dhe ata. Por shërbimi, cilësia e shërbimit që ata ofrojnë, pra që do të thotë stafi specializuar, burimet njerëzore të mirë përcaktuara dhe të mirë menaxhuara, e bëjnë shërbimet e atyre që të jenë goxha më superiore se sa tonat. Dhe ky superioritet i shërbimit
bën që strukturat apo investimet kolosale që janë bërë në Shqipëri të mos bien aq shumë në sy, sepse burimet njerëzore janë të papërgatitura. Ne kemi shumë problematika sot. Domethënë, për të folur për burimet njerëzore, pjesa më e madhe e dëmit që i bëhet industrisë turistike në Shqipëri sot janë pikërisht burimet njerëzore. Dhe duke u krahasuar me këto vende që ju përmendët, ata kanë burimet njerëzore, ne kemi infrastrukturën. Nëse edhe ne arrim që të bëjmë të paktën në 2-3 vjeçarin e ardhshëm të ngrejmë një infrastrukturë të burimeve njerëzore të mirë përgatitur, atëherë kjo rritje apo kjo qëndrueshmëri në rritje do të jetë më afatgjatë dhe do të kemi më të ardhurë goxha më të mëdha se nga ato çka kemi parashikuar. Por duke marrë parasysh faktin që kemi një lëvizje demografike jashtë vendit të qytetarëve shqiptarë, pra kemi afërsisht 50.000 në vit, në 10 vjeçarin e fundit, kjo gjë më treb. Është e vetmja pikë ku kam jam pak skeptik sepse nuk e di se si do ja dalim. Pavarësisht se shumë institucione akademike, qofshin këto të nivelit të lartë, pra universitete, qofshin këto të mesëm, pra shkolla profesionale, janë riorientuar drejt ofrimit të programeve turistike. Kanë bërë programe, qofshin këto profesionale, qofshin këto universitare të plota në ndim të industrisë turistike, prapë jemi shumë largë. Jemi largë, jemi dhe vonë. Dhe kjo është me keqja që jemi vonë. Një pyetje tjetër që kam është, teksa plasim vitin e shkuar 4.2 miliard euro të cilët erdhen për turizmin nga vizitorët e huaj. Janë para të cilët sigurisht një pjesë, sepse i dhamë ushqim me deficitin e madh tregtar që kemi, i importuam po ashtu ushqime me jashtë dhe i çuam po jashtë. Por duke qëndruar tek ekonomia vendese, ky 4.2 miliard eurosh qëndroi për atë natën e qëndrimit edhe hëngri dikush një peshk apo një suflaqe, apo e përfitoi gjithë zinxhiri që duhet ta përfitoi turizmin. Ju e dini shumë mirë sepse keni qenë edhe iniciator tek transporti me autobus. Dhe siç është bërë ai përfitues sot nga kjo val turistike, kanë përfituar gjithë sektorët e tjerë? Është vështirë për t'u përcaktuar sepse për ta nisur nga fillimi, ne kemi të identifikuar 4.2 miliard. Që do të thotë çfarë? Atë tregun gri, për mos të na të zihun, pra njësi akomoduese që nuk lëshojnë fatura tatimore, restorante që nuk lëshojnë fatura tatimore, qoftë edhe transporti rrugor i cili nuk lëshon fatura tatimore, kjo përbën një vlerë goxha të madhe. Të teknikisht vlerë të cilën nistati nuk ka se si ta identifikoj për ta raportuar më pas në rritje. Si dhe mos për i pati pas parat kesh me vetë e turizmë. Pikrisht, pra pjesa më madhe e lëvizjeve të kësaj natyre janë kesh për të mos folur për taksit, për të mos folur për restorantet ku në 90% të rasteve paguhet kesh dhe pa dashur të paragjykoj kënd kemi par plot të rastet. Jepet një fatur për mbledhje, jepet një fatur e thjesht kompjuterike, pra jo ajo e fiskalizuar. Dhe të gjitha këto, po ti mbledhësh, bëjnë edhe këto të pak 25% për të qënë optimist. Dhe në vetë vete, që se referohemi strikt ati 4.2 miliard eurëshit, problemi më i madh është industria agroalimentare me në fokus bujqësinë. Sepse ne deri dje, përveç se prodhonim për vete, eksportonim masivisht. Sot ne fatkesisht nuk kemi kapacitetet e kemi, për ndoshta nuk kemi aftësinë e durë për të prodhuar për vete. Dhe një vend turistik i cili produktet agroushqimore nuk i ka me kilometër zero, pra që nuk përdor ushqimet të cilat i rrit aty, pra prodhimet bujqësore të cilat i rrit aty, normalisht që kjo kosto fillon të shpërndahet jashtë zinxhirit ekonomik të vendit. Ne kemi marrë domate nga Maqedonia, nga Greqia, nga Turqia, ndërkohë që zona Myzeqes ka pas prodhuar për gjithë vendin. Dhe pra morë një shembull bazik, ndërkohë që ka shumë shembuj të tjerë ku faktikisht kanë përfituar 2-3 kompani të cilat janë importues apo eksportues dhe nuk ka përfituar i gjithë zinxhiri ashtu siç duhet të ndodhte. Dhe këtu kemi shembullin më konkret të Turqisë që e njohin të gjithë shqiptarët sepse të gjithë kanë qenë të paktën një herë me pushime verore në Turqi. Pse çmimet e tyre janë të ulta? Sepse e gjithë produkti agroushqimor i tyre vjen brenda nga brenda vendit dhe mundësisht nga brenda rajonit. Nga një diskutim që kisha me një kompani e cila ka disa hotele në Antalya, menaxherët e cilës më thanë që 99% të gjithë produkteve që ata përdorin në restorantet e tyre, vinë nga brenda rajonit të Antaljas, pra në një rreze për maksimum 150 km.
Pra e kuptoni që kjo shkurton një kosto shumë të madhe dhe jep krah pune. Pra industria turistike fillon edhe bëhet promotor edhe industrive të tjera apo sektorëve të tjera të ekonomisë aty brenda. Dhe fillon edhe lulëzojnë edhe rriten gjërat, pra paraja, siç vjen nga jashtë, qarkullon aty brenda. Ndërkohë që ne sot fatkeqësisht mund të them që çojmë të paktën 40% të të ardhurave nga industria turistike i çojmë sërish të jashtë vendit për shërbime apo produkte, kryesisht për produkte të tjera. Ky është një nga defektet më të mëdha tek ai draft projekt ligji, draft strategjia, është munduar të preket sa do pak, për është e vështirë, sepse është një punë që ne kemi shkatruar prej 30 vitesh, nuk mund të regulohet me internet të lapsit sot, do kohën e vetë. Por atëre kur të regulohet, në qofë se ne bashkëpunojmë në mënyrën e durë të gjitha instancat bashkë, se duhet edhe ndërgjësimi i popullësisë, pra, që edhe kjo na mungon tek ne. Sigurisht, dhe dojtë të pyesja nëse, a ka në një loj ndjesie patriotike, bashkëpunimi, frymë midis bizneseve, për shembull, çfarë duhet të them, një hotel, a i ka sot flet palosjet e guidave turistike shqiptare, apo një restorant, a ofron ver shqiptare, me iden që shqiptare dhe kërkon turisti, dhe jo të ofron një ver importi mundësisht pa pull fiskale italiane, se mund t'i nxjerrë 20 euro apo 30 euro për shishe. Jo më larg se sa javën e kaluar, isha duke parë pak statistikat për importin verës nga jashtë vendit në Shqipëri. Ku ne jemi një vend që prodhojmë vetë, kemi disa kantina goxhat mira, prodhime fantastike, të cilat mund t'i përdorim. Dhe po shihja që teknikisht, në mos gaboj diku tek 83-84% e të gjithë konsumit të brendshëm vjen nga jashtë. Ndërkohë që kemi vreshta dhe punishte për punimit, i themi për të mos thënë kantina të mëdha të mirëfillë, mjaftueshëm brenda. 3 milion shishe vere që prodhohen në vit, një pjesë e madhe sot rrin stok. Rrin në stok ose eksportohen. Pra, janë të mira për eksport, nuk janë të mira për prodhim. Pra, ne gjithmonë e kemi anatemuar prodhimin ton të brendshëm. Në qoftë se doja japim një të huaj, një birë shqiptare, një verë shqiptare dhe një birë të huaj apo një verë të huaj, jam i bindur që ai huaj do zgjidhi shqiptarin. Pse? Sepse ai nuk vjen në Shqipëri vetëm për të parë sa bukur janë malet apo sa të bukur janë plazhet, po vjen edhe për të shijuar sa do pak nga gastronomia shqiptare, nga jeta e vendasve, nga prodhimet vendase, dhe ka plot raste ku unë kam qenë personalisht me turist në restorante, ku kanë kërkuar prodhim vera apo birë shqiptare dhe në restorant kanë thënë që nuk kanë. Më thënë, është një skandal në vetë vete, sepse përveç se heqim nga ajo a imazhi i Shqipërisë tradicionale, ne parat vazhdojmë edhe që mjashtë. Do themi që aty të restorantit nuk është se intereson sa i ka gjepin e vetë dhe shpesher duket si kur ndërhym në mënyrën se si ata bëjmë biznes. Po, në vetë vete, në qofë se do ecim, nuk po them me patriotizm, po do ecim me idejnë që këto para që ne po ja japim kantinës së verës X apo fabrikës së birës X në Shqipëri, në një farë mënyrë do të reinvestojnë në ekonominë shqiptare, unë do përfitoj prapë nga ato para. Pra, përfitova erën e parë që erdhën direkt tek unë dhe do përfitoj edhe në vazhdimësi, duke paguar ata taksat, unë taksat, duke u reinvestuar. Pra, është një sër lëvizjesh që fati jonë i keq është që na mungon informacioni dhe këtu duhet luftoj pak më shumë institucionet shtetërore që të informojnë publikun se çfarë ndodh me këto para. Pra këto para nuk i fusin as ministrat as deputetët në përxhepa. Ata marrin rrogat si çdo kusht tjetër që punon, por këto para në një formë na rikthehen ne si qytetar. Këtë nuk e perceptojmë dot. Na duket pak e largët. Në ofertën tonë turistike dhe këtë e lidh sigurisht edhe me ato çfarë ne ofrojmë në kulinari dhe jo vetëm çfarë bëhet jashtë vendit. Verë italiane, apo pije të ndryshme, e njëta gjë, dhe e kam parë këtë gjë në Turqi dhe do të bëj edhe në Shqipëri. Por ne, sa original jemi sot në ofertën turistike shqiptare? Që do të thotë, ti e di, Greqia është vendi ku ti mund të eksplorosh atë ndjesin, popularitetin haren e qytetarve në Itali, kulinaria, apo çdo gjë tjetër. Por marë vetëm këto për krahasim me që janë afër sërish. Por sot, Shqipëria, çfarë është në sy të një turisti krahas një foto të bukur apo një video TikTok më kësamil? Bukurinë natyrore. Dhe fatkesisht, vitet e fundit kemi qenë dhe vazhdojmë të mbetemi vetëm këtu. Që do të thotë se ne nuk jemi në gjendje, unë kam thënë shpesh dhe shpesh jam sulmuar për këtë gjë, ne nuk dim ta shesim Shqipërinë. Shqipëria ka aq shumë gjëra për t'u ofruar, është unike në shumë aspekte. Ka gjëra të bukura në shumë aspekte.
kemi kulturë, traditë, zakone, kemi vende, gastronomi, kemi natyrë, kemi të gjitha këto. Në një vend kaq të vogël i gjen gjithçka. Ne nuk dimë ta shesim. Ne mundohemi që të marrim ne si operator ekonomik, pra si industri turistike, mundohemi që të kapim tipologjinë ekonomike të cilat ne i sjell të ardhurat tashi për tashi, pa na interesuar se çfarë do ndodhi nesër. Dhe kjo është edhe si rezultati fakti që shumë prej hoteleve deri vitin e kaluar e kanë pasur gjatësinë e menaxhimit maksimumi 3 vjet. Pra që do të thotë ndrojëshe pronari hotelit, ndrojëshe menaxhimi, ndrojëshe komplet imazhi i gjithë shkaje. Kjo tregon shumë gjëra. Pra mungesa e stabilitetit në menaxhim tregon problematik. Ne sot në Shqipëri fatkeqësisht ende nuk dimë ta shesim Shqipërinë. Do na duhet shumë punë dhe këtu duhet të ndërhyjë po pushteti qendror bashkë me atë lokal që të bëjnë bashkë të dyja nëse duan që kjo industri të jetë avangarde dhe të jetë promotor i gjithë ekonomisë shqiptare. Veçanërisht bashkëpunimi mes operatorëve ekonomik, ku këtë e kemi të vështirë. Ne shqiptarët duam të jemi gjithmonë të parët vetë, dhe kjo është nga problematikat e tjera që kemi. Ndërkohë përmendë pak edhe fitimin dhe shpejtë do ta lidhë edhe me këtë faktin që projektohet si në strategjinë atë që po diskutojmë, shtimi i Airbnb-ve dhe Booking në Shqipëri. Sot llogaritën rreth 176.000 shtretër, Booking Airbnb thot 21.800 listime, 9.000 prona ka Booking. Ndërkohë kemi nxjerr në analizë edhe fitimin mesatar në vjetor sipas zonave. Tirana e ka 8.100 dollar në vit, 9.200 e ka Durrësi, 9.000 e ka gjithë qarku i Vlorës, 6.400 Berati, 7.200 Shkodra, po veçanërisht pjesa e Thethit, sigurisht. Pra, është një biznes fitimprurës, por ende fitimprurës. Mendoni që do të jetë sërish në shumë vite teksa shtohet edhe konkurenca në treg? Jo, do të kuptojmë që Airbnb-t kanë dalë si rezultat i nevojës së tregut për çmime më ekonomike kundrejt njësive akomoduese hoteliere. Pra, në qoftë se një familje me 4 persona do i duheshin 2 dhoma hoteli, të cilat do të kushtonin 200 euro nata, në një njësi akomoduese Airbnb, pra shtëpi, do të paguanin një shtëpi ku do të ta paguanin edhe 67 euro nata, pra që ishte një ulje prej 50-60%, ndoshta edhe më shumë. Dhe nuk duhet marr asnjëherë si referencë për të ardhura të mirëfillta. Pra një person me një njësi akomoduese, me një apartament, nuk mund ta ketë atë bazë financiare për të mbajtur familjen. Ky është parimi i Airbnb-s, pavarësisht se sot gjërat kanë ndryshuar, kanë ikur më tej. Nëse ti do ta bësh këtë punë edhe ta kesh si të ardhur bazë, atëherë duhet të kesh të paktën 5-6 njësi që të shohësh interesin e saj. Sot gjërat janë modifikuar dhe ka persona edhe në Shqipëri që kanë nga 50-60 apartamente, të cilën e kanë biznes më vete. Është një gjë e mirë, por kjo nuk i takon turizmit, atij lloj turizmi që ne kërkojmë, por kërkojmë turizëm elitar, nuk bëhet në apartament. O nga interesi nga zinxhiret e hoteleve ndërkombëtare. Zinxhiret, chainet e hoteleve ndërkombëtare, ato janë tjetër gjë. Vinë me staf të përgatitur në menaxhim, të cilët menaxhojnë dhe administrojnë mirë edhe stafin poshtë tyre, të cilët arrin të krijojnë një farë stabiliteti në cilësinë e shërbimit. Kemi pasur hotele me pesë edhe më përpara në Shqipëri. Stafi ka lënë për të dëshiruar, infrastruktura ka qenë fantastike. Sot po të shohim hotelet me pesë yje apo dhe katër yje të cilët vinë si rezultat i çejneve apo rriteve ndërkombëtare, do shohim që ato kanë një staf shumë herë më të përgatitur. Madje po më thoshte një dikush që kur hyn nëpër këto hotelet e huaja në Shqipëri, ndihem çik në sikletë se janë pak më klas se sa jemi mësuar ne. E, nëse kërkon elitarin, do të ofrosh shërbimin. Ky lloj shërbimi ofrohet vetëm në njësi akomoduese hoteliere, jo nëpër shtëpi. Pra kemi një mos konkordancë të asaj çka themi me atë çka bëjmë. Ndërkohë teksa bisedën e nisëm me trendet, nëse Shqipëria është një trend apo jo, dua ta mbyll edhe me trendet dhe do të pyes për fillimisht prezantojmë për publikun rezultatet e Booking, një platforme e prenotimeve të net qëndrimeve, e cila ka pyetur mbi 27.000 përdorues, por njëkohësisht edhe nga dhënat që merr sa herë që prenotohet një banesë, të cilat janë të destinacionet apo trendet kryesore në destinacione për 2025. Turizmi natës, të shofësh natyrën, të shofësh yjet, të shofësh qiellin. Udhëtimet e shëndetit, ritritet e meshkujve shëndetësore, i kishte shumë kurioze grupe meshkuj, të cilët ndihen bashkë. Itineraret alternative, që do të thotë,
vendet ku ka foto të Instagramit nuk preferoj të shkoj, dua të shkoj në një vend që ma sugjeroi mundësisht inteligjenca artificiale, po si një vend të panjohur. Akoma dhe unë nuk e postoj atë dhe ai qëndron gjithmonë i panjohur. Shpenzimi i trashëgimisë të fëmijëve nuk është më ajo tendenca për t'i lënë trashëgimi fëmijëve, ato paratë tentojnë t'i shpenzojnë në një udhtim të jetës, turizmi i aventurës, turizmi i gjithëpërfshirës për personat me nevoja të veçanta, historia, turizmi i historisë dhe pazaret vintage, ato dyqanet që ti mund gjesh me rroba apo sende të tjera të lira, të vjetra dhe turizmi i aeroporteve. Aeroportet luksoze mua më ndikojnë pastaj edhe tek destinacioni. Ndër këto lloj trende Shqipëria mund të përfitoj. Kryesisht kemi një trend, kemi kapur atë trendin e turizmit mjekësor, ku kemi disa aspekte këtu që vim turizmi dentar, flokët, operacionet estetike dhe shumë pak operacionet e nevojshme, pra që mund të jenë ndërhyrje kirurgjikale të nevojave të ndryshme. Kryesisht flasim për këto të bukurat, pra dhëmb, flokë, rregullime estetike gjatë së natyrës. Dhe turizmi kulturor dhe ky i pazareve deri diku, sepse kemi pazarin e Krujës, i cili mbledh shumë turist dhe ka dhe kërkesë nga turistët e huaj. Te këto të tjera ndoshta jemi pak më larg, sepse i kthejmë asaj të parës. Nuk dimë ende ta shesim Shqipërinë. Kemi shumë për të mësuar, por duhen kapur në kohë të gjitha trendet. Ndryshe, fillon edhe të kalon rradha. Ferit dhe Zunit, faleminderit shumë që ishe me mua në Top Talk. Faleminderit ju. Faleminderit ju, dashur miq që na ndoqët në ndryshimin sërish ditën e nesërme në orën 15:40. Deri atëherë, ju lutem shoqërinë e programeve të tjera të Top Channel. Mirupafshim.